الحمد لله الذي يعز بعزه من شكر ويذل بذله من تعالى وكفر. نحمده تعالى ونستعين به ونستهديه ونصلي ونسلم على أكرم الخلق وأشرف الرسل من بعث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين عن الملائكة الكرام يسبحون الليل والنهار لا يفترون. الله جل شانه وجل جلاله وفلندرم عطاء مدرم pretin dihme, mëshir, udhëzim dhe falje kërkojmë. Bi pejgamberin ton, Muhammed Mustafan, salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë dhe të shmojmë se nuk ka zot tjetër të vërtet përveç Allahut. Dhe të shmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj që njerëzve t'u atregon rrugën e jetës së lumtur në këtë dunja dhe rrugën për të arritur kënaqësinë e Allahut dhe shpërblimin me xhenetet e tij të pafundshme në ahiret. Nuk ka dyshim se fjalët më të vërteta janë libri i Allahut, ndërsa udhëzimi më i mirë është suneti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij të njohur thotë: dita më e mirë në të cilën ka lind dielli është dita e premte, dita e xhumas. Në këtë ditë Allahu xhelleshanhu e ka krijuar Ademin alayhiselam, po ashtu thuhet se në këtë ditë prej dritës i ka krijuar edhe meleket. Meleket këto krijesa që janë të përkushtuara dhe që vazhdimisht e adhurojnë dhe e madhrojnë Allahun subhanehu ve teala. Kur e ka krijuar Ademin alayhiselam, Allahu xhelleshanhu e ka lënë trupin e tij 40 ditë pa shpirt. Dhe rreth e rrotull ka filluar të sillet Iblisi, i cili ka desht me analizu cila është kjo krijesë e re që e ka kriju Allahu subhanehu ve teala. Ka hulumtu dhe në fund ka thonë: la in sulitta alayya la asiyannak. Nëse Allahu të bën më lartë se une, të bën krijesë që është më lartë se une, nuk kam ju bind urdhrave tua. A nëse Allahu më bën që jam të jam krijesë më e lartë se ti, se njeriu, atëherë do të bëj çmos që të të shkatroj. Pastaj hyni në brendinë e trupit të Ademit alayhis salam dhe e pa se është bosh, se është i zbrazët, ka zbrastira brenda dhe tha: dhafirtu bihi, fitova une, kjo është një krijesë e cila nuk përmbahet. Djetarët e kanë komentu këtë fjalë të Iblisit nuk përmbahet dhe kanë thonë se nuk përmbahet nga mëkatet, nuk është i përqendruar dhe nuk insiston për adhurime dhe është krijesë të cilën e ka plon plokshtia, lodhja, pasi që ka bërë ibadete, tani më e ka plon një plokshti, për të cilën një djetar thotë, është normal që besimtari pas që e ka kaluar një sezon të adhurimit, i përkushtuar dhe duke u lodhë, dhe duke u munduar që të bën sa më tepër ibadete, është normale që ta kaplon një periudhë e lodhjes. Por thot, besimtari duhet të jetë i kujdesshëm që ajo periudhë e lodhjes mos t'i kalon në braktisje, në lënje të farzeve dhe mos t'i kalon në bërjen e gjunaheve, sepse përderisa i ruan së paku farzet, edhe largohet prej gjunaheve ai ka më shpëtu. Ndërsa nëse nuk e bën këtë dhe zhytet në mëkate apo fillon me i lanë namazet edhe farzet që i ka obligim, atëherë kjo plokshti shëndrohet në një shkatrim për të. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: li kulli amalin shirra wa li kulli shirratin fatra. Çdo vepër e ka hovin e vet, e ka entuziazmin e vet, forcën dhe vullnetin kur ta bëjmë. Pastaj vjen një pauze lodhjes. Vjen një pauze lodhjes e plokshtisë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Faman kana shirratuhu fi sunnati", kush e ka hovin tim, entuziazmin e vet, e ka hovin e vet në punë të hajrit, në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
كمشبتو فمن كانت فترته الى غير ذلك فقد هلك e kush e ka periudhën e lodhjes plokshtis që disa e quajnë pushim pushim pakës rahatomi pakës rahatia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ashabëve ka qenë në ibadet ka qenë në përkushtim ndërsa ne mendojmë se nëse i lajmë ibadetet kemi me pushu por e vërteta ose shpesher kjo periudhë pushimit që vjen pas ibadeteve na bën që të jemi më pak të kujdesshëm ndaj ibadeteve sesa kemi qenë para ati muaj të bekuar të Ramazan e cili sa po kaloj. Të ndërorë dheze, një shkaqet e kësaj lodhje, kësaj plokshtije, që i ka plon njerëzit, djetarët i kanë përqendruar në tre gjera. Gjera e parë është, thot, mosvedia e njeriut për misionin që e ka në këtë dunja. Fatkeqësisht njerëzit nuk janë të vetëdijshëm, nuk janë të vetëdijshëm, çfarë misioni ka në këtë dunjë. Allahu xhashan na ka dhënë një periudhë të jetës në këtë botë për me na sprovu, po ashtu edhe me pas se kush do të jetë falendërues e kush nuk ka me qenë falendërues. Prandaj besimtari i cili është i vetëdijshëm se jeta e tij në këtë dunjë është afat shkurtër. Edhe është i vetëdijshëm se ka mision madhështor ta madhron dhe ta adhuron Allahun, nuk i lejon vetvetes që të kalon një periudhë ibadetit të ngjeshur ta kalon në një pauzë, në një periudhë të lodhjes dhe të plokshtisë që e ka plan. Shkaku i dytë i plokshtisë, dietarët kanë thonë është shoqëria e keqe. Njerëzit fatkeqësisht shpeshher i kopijojnë, i imitojnë ata me të cilët shoqërohen. Dhe këtë shumë qartë na e ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot el mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Njeriu është në fen e shokut të vet, në fen e dostit të vet. Prandaj si cilin nga ju let shikon me ka po shoqërohet. Nëse shoqërohet me njerëz që nuk e kanë gajle, nuk e kanë dert as breng namazin, me siguri se ajo ka me ndiku te ne. Nëse shoqërohet me njerëz që Kur'ani nuk e kanë askund në jetën e tyre, me siguri se kjo ka me ndiku te ne. Nëse shoqërohet me njerëz që nuk e përmendin Allahun, nuk druhen dhe nuk kujdesen ndaj haramit, me siguri se kjo ka me ndiku te ne. Prandaj, të kemi kujdes me kë po shoqërohemi. Po ashtu prej shkaqeve që i kanë përmend dietarë, pse njerëzit i ka plon plokshtia, është lënia apo mendimi se ne kemi akoma afat, shpresat e rrënjshme dhe ëndrat në të cilët ne ndrojmë dhe jetojmë. Një ditë të një dietar, i cili quhet Muhammed ibn Sirin, ka qenë i njohur me komentimin e ëndrave. Dhe vjen një njeri dhe i thotë: "E pash veten në ëndër?" "Si e pa veten në ëndër?" Tha: "Isha duke notu, po jo nuj. Isha duke fluturu, po nuk isha flatra." "Ma komento, çfarë ëndër është kjo?" "Çfarë thotë ibn Sirin? Ti e njeri që ke shumë shpresa të rrënjshme. Shpresa të rrënjshme dhe jeton në ëndra. Do më thonë jeton në diçka që nuk ke bo punën që ti realizosh. Prandaj ti nëse dëshiron që të fitosh përblimin e Allahu Xhelashanu në xhenet, nëse dëshiron Firdeusin, xhenetin më të lartë, duhet të angazhosh. Jo me e mashtruat veten me fjalën do ta bëj më vonë, ka kohë, do ta bëj më vonë, ka kohë. Këto janë dy fjalë që janë shkatruese për njeriu. Edhe kjo është shkak për ta kapluar njeriu kjo plokshti e cila fatkeqësisht i ka kapluar shumicën e muslimanëve. Edhe kjo është një realitet i vazhdueshëm. Për të cilin Allahu në Kur'an thot: "Wa qalilun min ibadiy shakur." Dhe pak prej robërve të mi janë falendërues në vazhdimsi që e kanë këtë kontinuitet. Cila është rruga se si të çlirohemi apo si të shpëtojmë nga kjo plokshti e cila na ka kaplu? E para është të mundohemi të ndryshojmë qasjen tonë ndaj jetës. Si e kuptojmë këtë jetë? Si e kuptojmë se çfarë kemi ne për detyrë në këtë dunjë? Çfarë është misioni ynë? Nëse njeriu e kupton këtë, do të arrijë këtë ndryshim. Një ditë Abdullah ibn Mubarekut shokët e tij i thënë: "Po të shohim falesh me neve, pastaj pas namazit nuk shoqërohesh me neve. Çka është puna? Pse nuk shoqërohesh me neve?" Ai u thot: "Unë
shoqërohen me ashabët edhe me tabinët. Ashabët janë shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa tabinët janë gjenerata e dytë pas ashabëve. Këto u habitën, si shoqërohesh? Tha, u kthehem librave ku tregohet vepra dhe ibadeti i ashabëve dhe i tabinëve. Edhe kjo më motivon që edhe unë të angazhohem. Dhe shpesh e është dëgjuar për Abdullah ibn Mubarekut ka thonë, le ta dinë ashabët dhe tabinët se akoma në umetin e Muhamedit ka burra që e dëshmojnë se me hak e kanë thonë fjalën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Shkaku i dytë i cilë ndihmon të largojmë këtë plokshti është shoqëria e mirë, shoqëria e cila të përkujton të madhrosh Allahun, e cila të përkujton të falish namazin, e cila të përkujton t'i kthehesh Kur'anit, e cila të përkujton të bësh veprat mira vullnetare. Kjo shoqëria e mirë të ndihmon që ti të kthehesh në binaret e asaj që e ke humbur, duke të kaplu plokshtia i ki humbur disa vlera. Prandaj shoqëria e mirë, ashabu el-khair, shokët e mirë të ndihmojnë që ti të kthehesh. Këta ta përkujtojnë edhe vlerën e veprave të mira. Ta përkujtojnë se çka është mirë me bën në një kohë. Për shembull kur thirë ezani, që ta përsëritesh fjalën që e thot muezini, e jo të dalim të presim jashtë xhamisë, derisa të soset ezani, derisa të soset si punë të tjera, edhe më vonë të hyjmë në xhami në veçantë në ditën e xhumas. Kjo është me të vërtet një gjë e pakuptueshme, se si nuk e kuptojmë se kur hyjmë Khatibi në minber, melekët i mbyllin tefterat, sa të nejnë të dera dhe regjistrojnë emrat e se cilë që hynë. Kur hyjmë Khatibi që të mbaje hudbe në minber, mbyllet tefterit. Do me thënë ti, me vonesën tënde, je bo sebeb që mos me qenë regjistruar në mesin atyre që kanë marë pjesë dhe kanë qenë dëshmitar në këtë hudbe dhe në këtë gjuma. Po ashtu prej, shkaqe që ndihmojnë, ta largojnë plokshtin, është duaja. Duaja, pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, në një lutje që e ka përsëritur shpesh ka thonë, Allahumme inni audhu bike, min el hauri ba'd el keur. Qka dhe me thonë? O Allah, kërkoj mbrojtjen tënde, dhe strehohem të këti, o Allah, nga devijimi pas udhëzimit. Nga lënja e vepra të mira pasi që kam qenë i përkushtuar, pasi që i kumbo këto vepra të mira. Mos ma mundso, o Allah, o pejgamberi se ka bo ata. Pejgamberi ka qenë i mbrojtur. Ne jemi ata të cilët ndoshta e lëshojmë frontin, largohemi nga fronti i ibadeteve, nga vendi ku kërkohet që të jemi këmbgulës dhe përkushtuar, edhe pastaj na kaplon një plokshti të cila e cila shpesher kalon në mëkate. E thamë se kush e ka plokshtin në gjunahe, si kurse ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, a i vetëm se e ka shkatruar vetë vetën. Prandaj mos të harojmë vetë vetën tonë në dua, ti lutemi Allahu që të na jepë prej devoqëmëris, diçka që na pengon nga mëkate, që të na jepë prej bindjes ndaj ti, iman i cili na e lehtëson musibetit e dunjas. Ta lusim Allahun që ta bën Kur'an udhërfyes për neve, ta bën pranverë të zemrave tona. Me Kur'an ti largojmë brenga dhe mërzia që i kemi. Këto lutje janë të lehta dhe lutja më e mirë është kur njeriu e bën lutjen duan për vetveten e tij. Edhe kur ta bësh duan për vetveten e tij, kjo është një çështje që tregon se ti kujdesesh për imanin tënd dhe për besimin tënd. Allahun e lutem që të na mëshiron. Allahun e lutem që të na udhëzon. Allahun e lutem që ta largon prej neve këtë plokshti e cila na ka kaplu. Dhe të na jep bullnet, hov dhe guxim dhe angazhim sa më të madh në ibadet dhe në nështrim dhe Allahu subhanahu wa taala. Allahu e bëf Kur'anin pranverë të zemrave tona dhe e bëf për neve udhërfyes në këtë botë dhe po ashtu ndërmjetësues në botën tjetër. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana bikum ghaffara.